Trafikimi I personave është skllavëri moderne. Është shfrytëzimi I njeriu përmes forcës, kërcënimit, premtimeve të rreme për martesë apo punë. Viktimat e shfrytëzimit seksual detyrohen të kryejnë aktivitete seksuale me qëllim përfitimin e të tretëve. Çdo person nën 18 vjeç që përfshihet në aktivitete seksuale kundrejt pagesës është viktimë. Fëmijët detyrohen të lypin dhe janë në rrezik të vazhdueshëm nga të gjitha format e shfrytëzimit. Kujdes. Shfrytëzimi ndodh në ambientet ku ne jetojmë, në rrugë, banesa, lokale, hotele apo edhe klube nate. Mund të ndodh kujdo. Mos I mbyll syt. Raportoje trafikimin. Telefono në numrin 116 006.